Pays for it on MSNBC. The primary offenders on that network are a woman named Joy Reid, who is branding people racist almost every hour on the hour, in my opinion. Lawrence O'Donnell, for years, brings a level of scorn to anyone he disagrees with politically. Horrible person, in my opinion. And there are others too, but those two consistently do it. Të ndërruar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Do të kemë ekskluzive mbylljet sezonit ambasadorin John Bolton, I cili kryeson një super pak shumë të fuqishëm rreth 50 deri 100 milion dollar. Në mbështetjet konservatorëve amerikanë për Senat dhe Kongres. All moving in the Republican Party direction, the silver lining from my perspective will be that the failure of the Democrats at the top of their ticket should get us more Republicans in the Senate and the House. Ambasadorin Bolton do ta pyesje për heqjen e non-gratës nëse vjen administratë e re dhe shanset që Shqipëria të bëhet shumë shpejt me ambasador sepse J.D. Vance, I cili është përzvendës president me Trumpin, është personi që ka bllokuar nominimet për ambasador të Departamentit të Amerikanë të Shtetit. Këtu në Fokus dhe në këtë kanal jemi të parët që kemi thënë thuajse përpara 6 muajsh që presidenti Biden do të tërhiqet. E thënë kjo nga një figurë madhe e medias djathtë amerikane Bill O'Reilly, I cili ka qenë disa herë në Fokus, në Fokus TV dhe në Fokusin për MCN, I cili ka thënë që gjatë rrugës Biden do të tërhiqet, sepse nuk është mirë nga ana mendore dhe Bill O'Reilly thoshte mund të vijë në basë dhe Michelle Obama. Por Michelle Obama që ndroj pasive, dhe si që do të më thoshte Bill O'Reilly, është shumë e vështirë të marrësh një kontakt ose një informacion nga ajo. I know he has a chance against Trump because so many people hate Trump in America. A lot of things going to happen, Robert, in the next six months here in this country, in the United States. And then none of them are going to be good for Joe Biden. So his position now is that about 60% of the public feel he's doing a terrible job. That's going to go to about 65, maybe 70% before the end of the year. Economy is not looking so strong. He's got foreign policy problems with Russia and China. He's weak and getting weaker. So I'm holding off on all my analysis. I'm just telling my audience that things are not going to get better this year here. And that, of course, will have a big effect on the election of 2024. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, you know, stay strong. Stay strong. Mbas trusnisë të madhe ndaj presidentit Biden, drejtuar nga Barack Obama, në mënyrë të beftë ai u tërhoq me një letër pak kokën e White House, përse një lajmërim personal natyrisht I shkruetur nga të tjerë, ditë në diel. Menjëherë erdhi deklarata e Kamala Harris, e cila sipas Bill O'Reilly ishte e gatshme. Obama nuk donte që Kamala Harris të ishte në garë. E tham edhe javën e kaluar, por dhe në lajmet e MCN-s që Obama
kërkon një favor nga ajo, mbase kërkon zonës presidentin, dhe më në fund dhe Obama e ka mbështetur. Por gjithçka filloi nga dyshja e përshtirë Soros, Alex Soros dhe George Soros. Ky është sinjali. Mbas ata e mbështetën Kamala Harrisin, me njëherë elita e majtë, media ultra-radikale e majtë mbështetën këtë kandidatë shumë dobë, e cila në Senat ka propozuar 160 ligje dhe asnjë nuk ka kaluar. Pra, senatore mediokre. Por kjo nuk të bën që të mos jesh favorite për president, sepse kandidat tillë kemi pasur dhe Barack Obama, i cili në Senat thuaj se nuk ka bërë asgjë. Me Kamala Harris, Amerika shkon në më majtas se kur. E thot Bill O'Reilly, e thot media djathë, është marxiste ndaj dhe Obama nuk don të ta mbështeste sepse shikon që është shumë e vështirë që ajo të fitojë ndaj presidentit Donald Trump. Vjen nga dy prindër, një afrikan nga Jamaika dhe një indiane nëna vet, ka kaluar një peripeci gjatë jetës saj. Mbështetur nga e majta radikale, ka qenë prokurore në San Francisco, prokurore e Kalifornis, shtetit Kalifornias, madje ka pasur dhe dy donacione nga presidentis Trump, i cili ka qenë si një bankomat për të majten amerikane, të jemi realist. Si zvëndës presidente, thuaj se nuk ka bërë asgjë. Ju dha një emrim si car, carja e kofirit i gor, vajti vetëm një orë gjysmë në Guatemala, dhe si asgjëm tepë. Naturisht që është pompuar shumë nga media e majtë dhe dihet që ato ditë të para, mbas deklaroj që do të ishte kandidatë për presidente, do të rritej në pole, por sistemi zgjedhor amerikan është i tillë që polet nuk kanë shumë rëndësi, sepse dhe Hillary Clinton ishte 10% me pole përpara presidenti Trump nuk fitoi, apo pole le të marrim George Bush me Bill Clinton ndikur. Sistemi është i tillë që janë 5 shtete që vendosin. Ka një shans për Kamala Harrisit në qoftë se do të marrë votat muslimane, amerikanëve muslimanëve në Michigan. Michigan po bëhet një shtet që mbas vrasjeve masive të Izraelit në Gaza ka krijuar shumë probleme. E të turpshme ajo që ndodhi me demonstrimet në Capitol Hill ndaj kryeministrit arrogant të Izraelit Netanyahu. Mitch McConnell ka thënë që ata duhet arrestohen dhe duhet burgosen. Netanyahu takoi në Mar-a-Lago të Floridës Trump, çka tregon që perëndimi është përgatitur për ardhen e Zotit Trump. Në këtë përplasje midis Kamala Harris, ekstremit më radikal të majtës, dhe Trump, do të ishte thjesht nëse Trump do të ndryshonte gjuhën e fjalorit të tij dhe tregonte ato që kishte realizuar në 4 vite dhe jo me sharje. Dihet që Kamala Harris do të përgjigjet me sharje të ndryshme, duke qenë një femër me ngjyrë, mbase do të marrë një simpati. Bill O'Reilly tha se ajo e mori vendin e zvendës presidentes pa merit. DEI. Pra, ndryshmëri, diversitet, përfshirje dhe njerëzve me ngjyrë. A është gati Amerika përsëri të zgjedh një afrikano-amerikane, e cila nuk e ka zgjuarsinë, elokuencën e Barack Obamas. Dërsa flet me prompter, mund të realizoj disa mendime, por ato çaste kur është pa prompter, ajo është thuajse skandaloze aq sa presidenti Biden. Fjalimi i Bidenit për të thënë shkaqet që u tërhoq ishte i turpshëm. Nuk e kërkoi falje popullit amerikan, nuk përmendi moshën e madhe dhe nuk përmendi sëmundjen e tij. Natyrisht që Biden është një politikan që i ka ndryshuar mendimet e tij gjatë 50 viteve, duke shkuar ande nga frën era e pushtetit. Në momentin që elita pa që ai nuk mund të mbante në pushtet, e goditën me thik nga pas, e kam thënë, në qoftë se Julius Caesar u sulmua me 23 fika, ndaj Bidenit pati 34. E sulmuan të gjithë dhe i thanë, hik me të mirë ose do të largojmë me amandamentin 25. Dhe hipokrizia vazhdonë, mbas kësaj, të gjithë ishin mbështetës, duke thënë si hero, por Bideni, që ka qenë mbi 3 vjetë në shtëpinë e barë, nuk është Bideni që i njohim ne shqiptarë amerikanët, personalisht e kam takuar me 10 herë, falaksesit Joe DiGuardit, ai ra shumë.
nuk kishte pasion thuajse për asgjë. Nuk donte t'ia dinte për kufirin e gor, nuk donte t'ia dinte për inflacionin, nuk donte t'ia dinte për çmimin e naftës, nuk donte t'ia dinte për vrasjen e fëmijëve nga Gaza, nuk donte t'ia dinte që po vriten miliona vet. Në qoftë se vazhdon mbështetja ndaj Ukrainës, shpenzime pafund. Atëherë pse ne, votuesit amerikan, duhet t'ia dinim për të? Është një përplasje midis një socialiste që deklaruar radikale dhe dikujt që përfaqëson kapitalizmin, themelet e shtetit amerikan. All moving in the Republican Party direction, the silver lining from my perspective will be that the failure of the Democrats at the top of their ticket should get us more Republicans in the Senate and the House, which I think could be an anchor to windward. Ambasadori Bolton ka thënë që nuk do të votoj për Trump, por nuk votoj as për Biden ose Kamala Harris. Ai do thoshte që mbas atentatit ndaj zotit Trump, zgjedhjet mbaruan. Pa diskutim fitues dhe do të ndihmonte shumë Senatin dhe Kongresin. We do strengthen the Democrats' chances because they bring new interest to the campaign. Imagine a candidate under age 50. I mean, it's shocking, but it could happen. And I think it would be a big boost for the Democrats. I think the trouble is they don't have the wherewithal to do it. You know, in the United Kingdom, you have this scenario where when a political leader runs into trouble, the men in gray suits come in and they say, Prime Minister, it's time for you to resign. There are no men in gray suits in the Democratic Party. Por ekuacioni ndryshon me hyrjen në lojë të Kamala Harris. Ambasadori Bolton do të thoshte që nëse demokratët zgjedhin një kandidat nën 50 vjeçar, do të kenë shanse të mëdha. Por zgjedhja Kamala Harris, edhe pse ambasadori Bolton do thoshte i rrit disi shanset, përsëri nuk ka gjasa që ajo të fitojë. Ambassadors. Well, there are conventions and customs in the United States Senate. You know, they call themselves the world's greatest deliberative body. And as a matter of senatorial courtesy, as it's called, individual senators can have a lot of influence. Now, a senator can block for a time until the majority leader decides he'll seek cloture and force a time limit on how much further the nomination can be held up. Thank you. Hi, how you doing? As always, what's going on, man? Just another relaxed summer vacation. Ç'po ngjet ambasador? Unë e di mirë se çfarë është kulti i individit. Ç'po ndodh me Partinë Republikane Amerikane? Flasin konvent djem e Trumpit, nuset e djemve, mbesa e Trumpit. A ka qenë gjithmonë kështu? Jo, jo. Shumë e pazakontë. It's not normal. Trumpi nuk është normal. A është gjithçka e mundshme me Trumpin? Duket se do të fitoj. Përpara se të rigjej Biden, do të thoja se fitonte. Njerëzit erdhën te konkluzioni se Biden nuk ishte në lartësinë e detyrës. Askush nuk i uronte jetës së smurit, por arriti në një pikë ku nuk mund të performonte më, ashtu siç ka nevojë presidenti të performojë. Biden pofundose me shpejtësi dhe numrat po shkonin te poshtë. Trump dukej i pandalshëm. Kur utrohoj Biden, pyetja ishte çfarë do të bënin demokratët? A do të kishin një konvent të hapur apo thjesht do të zgjidhin Kamala Harris? Zgjodhin Harris. Nuk mendoj se është nominimi tyre më i mirë. Dinamika e zgjedhjeve nuk ka ndryshuar shumë, por Kamala Harris ka një shansë të fitojë. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, do të parashikoja që fiton Trump. Por është një lojë shumë e vështirë. Mendoj se tani nuk është Biden kandidati plakur, por është Trump. Nuk mendoj se zgjedhja e Vance që e dura
është kohë e paqartë. Ngjarje e madhe do të jetë përzgjedhja e zëdhënësit Harris. Dhe Gjotën edhe thot shumë rrët strategjisë saj politike, pra a ka gabuar me vendë. Po, a i me zi fitoj në Ohio, ishte 15% më pak vota së guvernatori, dhe ka vlera si kameleon, ka imele private ku e quan Trumpin Hitler. And he has a record like a chameleon. He once apparently in a private email compared Trump to Hitler. Now of course tani është avokati më i madh i Trumpit. Ishte një gabim i Trumpit. A self-indulgent mistake by Trump. I think he was trying to name an heir apparent. I found that surprising that he thought anybody was up as to Vice that President Vance. Vance është senatori që ka bllokuar emërimet e ambasadorëve. Si ka mundësi që një senator të bllokojë me 10 ambasadorë? Too many ambassadors. Well, there are conventions and customs in the United States Senate. Ka konventa dhe tradita në Senatin Amerikan. E quajnë veten si trupin më diktues në botë. Sa i takon kortezisë Senatit, si quhet, senator individual kanë shumë ndikim. Një senator bllokon për një kohë, derisa lideri i majorancës vendos përmbyllje dhe përcaktim të kohës, se sa mund zgjas bllokimi. Presi tani që Vance do të merret me fushatën, shumë nga emërimet e ambasadorëve do të kalojnë. Është një praktikë e hershme. E përdorin demokratët, republikanët, liberalët, konservatorët. E përdorin me ju kur u emëruat ambasador në KB. E kam sakt? Ta them nga përvoja vetjake. Siç thot mafia, asgjë nuk është personale. Biden është shumë i dobët me Iranin, dhe jo i ndershëm me Netanyahu. Do shikohet pas takimeve të Netanyahu, Biden, Harris dhe Trump. Fjalimi i Netanyahu në Kongres ishte shumë i ashpër, nuk u troq fare. Ka shumë mbështetje, por ka disa demokratë që janë kundër, por amerikanët në shumicë mbështesin Izraelin kundër Hamasit dhe kundër Iranit. By and large are very strongly supportive of Israel against Hamas and against Iran. I believe that Trump will use the weak Biden administration record. Trump po e përdor kundër Harris dobësinë e administratës Biden ndaj Iranit, por përplasja mes Hamasit dhe Izraelit nuk ka ndryshuar. Izraeli kërkon që të marrë aq shumë sa mund të marrë. Hostages, frankly, I don't think there are any nearly as many alive as Hamas still contends. Israel has just found 5 more dead hostage bodies within the past day. But in any event, Hamas kujton se armpushimi do të jetë fundi i luftës. Zero mundësi që Izraeli ta pranojë këtë. Zero chance, and I mean zero chance that the Israelis will accept that. So how do you bridge a permanent assassination attempt was Orvatit për atentat ndaj Trumpit ishin shokuese, por ka zëra se Irani kërkon ta vrasë Trumpin. Unë e di se ka më se 30 vjet që shërbimi sekret ju ka marrë ju në mbrojtje për iranianëve. A është në ndarësinë e duhur Secret Service? Bolton, Pompeo, Trump, because there's too many wars against them right now. Well, you know, this was Kërcënimi ndaj Trumpit për iranianëve është real. Unë kam parë shumë fakte rreth kësaj. Ai ka qenë gjithmonë në kryet listës së Iranit bashkë me Pompeo, mua dhe të tjerë. Because of the death of Qasem Soleimani, the former head. Nga vrasja e Qasem Soleimanit. E dinim prej kohë se Trump ishte objekt i tyre, por nuk mendoj se Irani do të merrte këto hapa. Se e di që nuk është gjë e zgjuar ta bëjnë. Por ata bënë shumë gabime, dhe ky do ishte një prej tyre. I think everybody was shocked at the ability of this
sniper to fire. Të gjithë shikuam nga afërsia e sniperit nga kushtiu me pluma. Do të ketë shumë hetime. FBI-a ka nisur hetimin kriminal. Duhet të shikojmë të gjitha faktet bashkë, qitja ishte një problem vete. Kësisoj pa parë gjithë faktet është vështirë për rekomandimet. By and large, I think that until we see the complete picture, it's hard to make specific recommendations, but I can tell you the Secret Service agents who provide protection. Ta them se agentët e shërbimit sekret janë shumë profesionistë. Më kanë mbrojtur kur isha këshilltar i sigurisë kombëtare për të tani. Unë dhe kam shumë besim se jam i mbrojtur nga ta. Trump might withdraw from NATO, but there are Trump mund të rriqet nga NATO. Në Ballkan, Shqipëri kujtojmë se Kongresi e ndalon. Ka nxjerrë një ligj, por kjo do të ishte antikushtetuese, a kam të drejtë? Yeah, that's right. Actually, Congress has already enacted a statute. Ketë drejtë. Kongresi ka lojë aktin kombëtar të mbrojtjes ku thuhet një president nuk mund të rriqet nga NATO pa apëllimin e të dy dhomave të Kongresit, pra Kongresit dhe Senatin. Por ai ligj ishte antikushtetues. Nuk ka pasur kur një vendim përfundimtar nga Gjykata Supreme. Çështja më e afërt ka qenë Goldwater dhe Carter. Kur pati padi atë mosnjohjen Republikës Kinës. Gjykata atëherë tha se ishte çështje politike dhe gjykata nuk mund vendoste nga asnjë palë. Presidentët janë tërhequr nga shumë traktate. But I think having helped several presidents get out of many treaties where the Senate dhe Senati nuk ka mundur të bëjë asgjë. Presidenti të rriqet, si shtatë ju është vështirë ta kuptojnë. Të të rriqesh nga NATO, do të thotë të të rriqesh nga traktati i Washingtonit, traktat që krijoi NATO. Kongresi nuk e ndal dot. Kongresi kaloi një rezolutë ndaloi, por kjo ishte antikushtetuese. Presidentët nuk i ulen gjykatës supreme. Por kanë fuqi që të braktisin çdo traktat. Unë kam shërbyer ndaj shumë presidentëve që janë tërhequr nga traktatet. I've helped several presidents withdraw from several treaties and Congress has whimpered but they've never done anything about it. And that's what withdrawing from NATO is. Kongresi ka folur, por nuk ka bërë asgjë. Largimi nga NATO është largim nga traktati i NATO-s. Mbase Trump nuk të rriqet, mbase e shpërqendrojnë për 4 vite. Dëmi që mund t'i bëjë NATO-s, ato 4 vite do të jenë të paliparueshme. Nuk shikojnë ndonjë rrugë që Vance ta ngadalsoj për këtë. Ai madje do të jetë një përshpejtuesi antipatis Trumpit ndaj NATO-s. Vajdo afrohet me Putin, Xi Jinping, apo Kimin e Koreas. Trump nuk është normal. Çdo gjë është e mundshme. Sepse ai thelbësisht nuk beson për asgjë. Të gjithë politikanët kërkojnë të përfitojnë për veten, vetëm politikisht. Trump e shikon çdo gjë me prizmin se çfarë do të jetë ndobi të Donald Trump. Gjatë kohës time si këshilltar, ne për të siguruar interesat e sigurisë kombëtare, i paraqisnim çështjet sikur ishin vetëm një dobi politike për Trumpin, dhe jo ashtu si qishin, pra harronim analizën strategjike, duke menduar se si vepron Trump si person normal, kjo nuk njët. Washington është zëdhënës strategjik i Këshillit Sigurisë Kombëtare. Ju përgjigj direkt pyetjes për Ballkanin e Hapur dhe më referoj në departament për mos lejimin e Ramës në dialogun strategjik. All right, let's go to Robert Papa from Albania. Yeah, what about the Open Balkans? Is US supporting the Open Balkans under the leadership of Serbian President Vučić? We are supportive of all initiatives that would enhance economic cooperation, integration, and boost stability and prosperity in the Western Balkans. Look, I'm going to refer you to the State Department on the more specific details of the first question that you asked. I would note that just recently, the Principal Deputy National Security Advisor, John Finer, had a chance to meet with the Albanian Foreign Minister, and he reaffirmed the United States' immediate, significant, and continuing support for Albania's efforts to strengthen its cybersecurity
of course, in the face of repeated and disruptive cyber attacks from Iran. And he also expressed U.S. appreciation for our strong cooperation on global issues, including our work together as NATO allies and Albania's leadership as a member of the UN Security Council, especially as a co-pen holder of, I'm sorry, with the United States on resolutions related to Russia's unprovoked invasion of. Apo jepen ndihmat si mëshirë për Ukrainën apo është interesi kombëtar amerikan? Kjo që thoni është diçka me rëndësi. Shumë amerikanë, përfshirë Trumpin, kujtojnë se ne po japim ndihmë se jemi vendi NATO-s, siç japim Japonisë, Koresë e Jugut, pra si akt mëshirë, jashtë që të fitojë. Largimi nga NATO. Bolton deklaron se Trump nuk e ka pasur idenë se çfarë është NATO dhe nuk e ka idenë se çfarë dëmi e vjen për interesin kombëtar amerikan nëse largohesh nga NATO. Ai e ka synim të largohet nga NATO. Kongresi nuk e ndalon dot. Nuk është vetëm Kosova në rrezik, ka thënë ambasadori Bolton, në rrezik është gjithë Europa. E vetmja mundësi është që ta shpërqendrojnë dhe varet shumë nga këshilltarët që do të ketë. Me Trump asgjë nuk është finale, thot ai, derisa të jetë finale. Natyrisht që presidenti Trump ka një shansë të madhë, a i mund të shndrojt në një Ronald Reagan dytë, pra të delegoj pushtet tek antarët e kabinetit dhe ka shumë gjasa që do të marë shumë nga senatorët, sepse departamentet amerikane vuajnë nga drejtimi, nga managjimi, shpenzimet pa limit dhe uokizmi skajorë.